gjithë vëmendja është përqendruar tek situata politike dhe tek ajo që ka sjellë djegja mandateve nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, çka e bën parlamentin shqiptar për herë të parë në 28 apo 29 vite demokraci, një parlament pa opozitë, një precedent i cili rrezikon të krijohet edhe për vitet e ardhshme në Shqipëri. Diskutojmë në lidhje me situatën politike me zonjën Senida Mesi, deputete e Partisë Socialiste, njëkohësisht ish zëvendës kryeministre. Zonja Mesi, faleminderit që jeni me ne në studio. Faleminderit, mirëdita, mirë gjeta. Do doja ta nisnim pikërisht tek ajo se çfarë është duke ndodhur në Shqipëri dhe tek dalja e mbrëmshme e kryeministrit Edi Rama, që në një farë mënyrë u duk pak më i zbutur duke i shtrirë dorën për dialog opozitës pas kësaj vendimarrje, e cila tashmë duket se nuk ka kthim pas. Besoj që e keni ndjekur, jo vetëm juve, por të gjithë shqiptarët dhe deklaratën e djeshme të kryeministrit, ku unë nuk besoj që ishte hera parë që kryeministri ka komunikuar në një mënyrë të tillë duke shtrirë dorën gjithmonë opozitës. Gjithmonë me opozitën ne kemi ndjekur të njëjtën politik. Kemi ndjekur të njëjtën politik duke filluar që nga viti 2017, ku për mua është një përsëritje çadre, një lloj ndryshe çadre, djegja mandateve sot, ndoshta në një formë le të themi më ekstreme se sa që ishte viti 2017, ku ishte përsëri kryeministri Rama, që ul në biseda dhe negociata dhe i ofroi opozitës çfarë donte opozita. Pikërisht për të vetmin qëllim që të mos krijonte dhe të mos lejonte aludimin minimal të faktit që po përsëritet sot për zgjedhjet të ndershme për të gjithë shqiptarët. Ishte po kryeministri Rama, i cili gjatë gjithë kësaj periudhe, zbashku me ne gjithë pjesë të majorancës, që gjithmonë kemi kërkuar për të gjetur një lloj gjuhë bashkëpunimi, ashtu sikurse duhet jetë një parlament që synon të hyjë në Bashkimin Evropian, ashtu sikurse duhet jetë një parlament në vitin 2019. Asnjëherë nuk kemi gjetur nga ana tjetër pranueshmërinë e çdo dore të zgjatur nga ana jonë. Ama, besoj mbrëm, jemi dakord që ishte hera e parë që kryeministri i Shqipërisë Edi Rama u pa duke bërë një mea culpa që edhe unë kam faj, edhe unë kam gabime e para, dhe dyta gjitha protestat që janë ndërmarrë deri tani nga opozita janë parë me një lloj ironie dhe me një lloj sarkazme nga kryeministri Edi Rama. Tani nuk do doja ta personalizoja çështjen në karaktere personale, sikurse është karakteri i kryeministrit, apo në karakteristika personale të zotit Basha, apo të zonjës Kurjemadhi, apo të karakteristikave të mia personale. Po flasim për titujt dhe pozicionet që secili prej këtyre individëve mbulojnë dhe kanë marrë përsipër. Kemi marrë përsipër të qeverisim, kemi hyrë në garë të barabartë me çdo parti tjetër politike që nga viti 2013. Tani faji jon është që populli na votbesoi në vitin 2013 me koalicion dhe në vitin 2017 të vetëm kemi marrë mbi 740.000 vota, nëse nuk jam e gabuar, në vitin 2017 versus 300-320.000 votave që mori Partia Demokratike. Tani, ndoshta mund të duket klishe, por paralelizmi gjithmonë që bëri dhe kryeministri Rama, kemi diskutuar edhe në shumë platforma tjera me një skuadër futbolli, ku në fund të ditës të hyjë në një kampionat me rregulla loje të parapërcaktuara. Dhe nuk mundesh të dalësh nga loja në një moment ku gjithmonë ai që është në krye të klasifikimit vazhdon dhe i rritet pëlqyeshmëria, vazhdon dhe korr fitore pas fitores. Mua më duket një variant apo një formë ku opozita e sheh veten që jo 340.000 vota, që mori në vitin 2017. Por me këtë sjellje, çfarë kemi parë? Deri tani, mënyrën e sjelljes në parlament, mënyrën e bojkotit në parlament, datën 16 shkurt dhe më tutje pjesën e protestës dhe dhunës, nuk dia do marrë 100.000 apo 200.000 vota në zgjedhjet lokale të këtij viti, të vitit 2019. Nëse do hynë, sepse nuk dihet nëse do hynë në zgjedhje. Paktën deri tani raportojnë dhe eksponentë të opozitës thonë që nuk do të jenë pjesë e kësaj gare, e cila nis pas disa muajsh. Tani ne kemi marrë përsipër të qeverisim. Populli, sovrani është ai që ka vendosur dhe na ka dhënë votbesimin. Dhe në asnjë mënyrë, jo për hir të 720.000 votave që kemi marrë, por për hir të gjithë shqiptarëve, ne kemi vendosur të bashkëqeverisim dhe të punojmë me ta dhe për ta. Kjo çfarë bën sot opozita është për hir të vërtetës e pa precedent. E përmendet dhe ju më përpara që është krijuar një precedent, por kjo është e pa precedent në gjithë Europën dhe në mbar botën ku kemi sisteme demokratike. Në sisteme demokratike, partitë hyjnë me një platformë. Partitë përfaqësojnë një
përkrahës, apo le të themi një grup të përkrahësve të tyre. Qoftë me simpatizan, qoftë edhe sepse platforma atyre është një platformë që një grup apo kategori e caktuar individesh e pëlqen. Tani, në këtë sens, çfarë ndodhi me Partinë Demokratike dhe me Partinë Lëvizja Socialiste për Integrim? Edhe partitë e tjera aleate. Dhe partitë e tjera aleate që jo domosdoshmërisht të gjitha kishin përfaqësi në parlament. Në fund të ditës, mandati nuk është i tyre personal. Mandati takon përsëri sovranit. Të cilët ja rikthyen, siç thanë. Të cilët ja rikthyen si? Në sistemet e demokracisë, ti funksionon me të përzgjedhurit. Sovrani përzgjedh ato që mendon që janë më të mirët për të përfaqësuar kauzën e tij. Në këtë rast, 340.000 votues të Partisë Demokratike nuk janë më të përfaqësuar në instancën më të lartë, atë të kuvendit të Parlamentit të Shqipërisë. Si do të dëgjohet zëri i tyre? Në sistemet demokratike ti përfaqëson popullin, përfaqëson me atë platformë popullin dhe unë i mirëkuptoj gjithë sot antarët e Partisë Demokratike, simpatizantët e Partisë Demokratike që ndjehen dhe mund të jenë të frustruar sepse sot që neve flasim nuk kanë një përfaqësi në parlament. Si do dalin opozita të kundërshtojë majorancën? Ti thojnë populli që jo, kjo nuk është mënyra më e mirë, kjo nuk është vendimi më i mirë, kjo nuk është projekt ligji më i mirë. Krijojmë një precedent që në fund të ditës, për një shtet të vogël, siç është Shqipëria, është i rrezikshëm për shumë element. Marrin këtu parasysh një vit që për Shqipërinë është një nga vitet më të rëndësishme, qershori i këtij vitit jo për zgjedhjet lokale, sa për atë që presim nga Bashkimi Evropian, por që rrezikon të shkojë si vitet e tjera nëse situata vijon kështu dhe sigurisht është shprehur Frankenstein. Asnjë institucion ndërkombëtar nuk t'i hap negociata me një parlament pa opozitë. Edhe këtu edhe ju keni peshën tuaj të përgjegjësi, sigurisht. Edhe qoftë edhe për faktin që pranoni të jeni një parlament pa opozitë. Ne pranojmë të marrin ato përgjegjësi që na ka dhënë Kushtetuta, që na ka dhënë ligji dhe që sovrani ka vendosur. Këtë lloj përgjegjësie të pranojmë neve. Dhe kjo është përgjegjësi e përgjegjshme dhe jo përgjegjësi e papërgjegjshme, që edhe neve të veprojmë dhe të ndryshojmë rregullat e lojës në kohën që loja ka filluar. Kemi një sfidë shumë më të madhe, më beso tani që nuk kemi edhe opozitën, sepse duhet jemi vetë pozitë, vetë majorancë dhe vetë dhe opozitë. Një nga arsye që opozita thaj që ne duam të largohemi nga kuvendi, sepse ne e dimë, paragjykohet procesi i zgjedhjeve gjatë qershorit, zgjedhjet lokale në qershorin e vitit 2019. Paragjykohen për një sistem zgjedhor ku ato duan ta ndryshojnë. Nëse mbani mend mirë, në parlament, duke filluar që nga viti 2017, u krijuar një komision ad hoc për reformën zgjedhore, ku zoti Çuçi ishte përfaqësues i Partisë Socialiste, nga ana nga ana e Partisë Demokratike. Pranuan të mos merrnin pjesë në shumicën për atyre mbledhjeve, pranuan të mos bënin opozitë në parlament për më shumë se 6 muajsh, sot kërkojnë nga Partia Socialiste, nga majoranca, duan reformë, ishin aty për të bërë reformën. Gjithë drafti propozuar nga ana jonë merrte përsipër të gjithë rekomandimet e Odirit. Bile shkuam edhe deri aty, duke propozuar edhe projekte pilot për votim elektronik në disa zona. Ne ofruam një lloj alternative, duke marrë, ju thash, parasysh gjithë rekomandimet e OSB e Odir. Ç'bëri opozita? Tani po flasim për një sistem demokratik ku diskutojnë palët me platforma. Ne propozuam një platformë, ato nuk propozuan asgjë. Dhe në vend të kësaj dalin tani, djegin mandatet, dorëzojnë mandatet, duke bërë dëm jo vetëm Shqipërisë për proceset e integrimit, duke i bërë dëm jo vetëm atij ose asaj pjesë të sovranit që tha ju jeni për mua përfaqësuesit më të denj në kuvendin e Shqipërisë, por mbi këtë duke mos kontribuar në asnjë nga elementet të cilat ato vetë sot i kërkojnë me të madhe. E qartë. Zëra Mesi, si do të vijojë më tej situata politike në Shqipëri? Ka ndonjë tentativë nga qeveria ose nga majoranca për të bërë edhe më tej ftesa për dialog ose ekziston ndonjë mundësia pra për qeveri tranzitore ose zgjedhjet parakoshme? Kjo është ajo çfarë kërkon opozita. Ndërkohë që neve duam të vazhdojmë të qeverisim për qytetarët dhe të bashkëqeverisim me ta, sikurse dhe e premtuam. Kjo është sfida jonë më e madhe sot. Tani, se zoti Basha dhe zonja Kuremadi duan të fitojnë dhe të marrin garanci për
atë fitore minimale që kanë menduar në tavolinë, kjo nuk është loja e demokracisë. Dhe neve nuk mund dalim si majorancë, si ato që përfaqësojnë popullin, të bëjmë lojrat e tilla me qëllim që në një moment të caktuar që zoti Basha qanë, neve t'i themi, okay, çfarë do? Ama, zonja Mesi, zoti Basha dhe zonja Kryemalli nuk ishin të vetëm në të dyja protestat që u mbajtën qoftë me 16, qoftë me 21 shkurt. Është një shqetësim për mazhorancën pjesëmarrja masive në të dyja protestat që është pranuar edhe nga eksponent të forcave tuaja politike dhe duhet në një farë mënyrë qeveria të ulet dhe të diskutojë, sepse kur protestojnë njerëzit, pavarësisht se pas ku shkojnë, sigurisht që duhet të shikohet se ku është problemi dhe se çfarë po ndodh në këtë vend. Sigurisht që ne s'kemi qenë asnjëherë kundër protestave. Protestat në fund të ditës janë diçka legjitime, sikurse janë ishin legjitime për studentët, janë legjitime për çdo qytetar të Republikës së Shqipërisë dhe është e drejta dhe detyrimi i qeverisë që ka majorancën për t'i dëgjuar dhe për të përmirësuar mënyrën e qeverisjes me qëllim që të zbusin deri në maksimum pakënaqësitë e popullit. Ju thash, demokracia është e bukur nga një anë, por ka dhe këto problematika. Por me datën 16 shkurt, juve besoj e pat vetë dhunën dhe mënyrën e protestës që bëri opozita dhe një, le të themi, mbledhje, grumbullim masiv qytetariet për të diskutuar për të ardhmen, për të diskutuar për bashkinë që duam dhe për të diskutuar se çfarë duhet të bëjmë më mirë. Është një shprehje që ndoshta unë e kuotoj ose mund ta kem kuotuar edhe herë të tjera, ku the që unë më shumë dhe më mirë dua të mendoj për të ardhmen, të mendoj sot çfarë duhet bëj sot për të ardhmen, sesa atri sot tani dhe të qahem, dhe të ankohem për kush po punon keq sot. Mesi, një koment të shkurtër për këtë dhe pse një veprim i tillë për ndërprerjen e valve telefonike dhe të internetit? Sigurisht që kjo dhe ndoshta një sër masash janë masa parandaluese nga ana e policisë për mos le të themi agravim të dhunës, por në asnjë mënyrë për pengesë të protestës. Ju e keni parë dhe policinë e shtetit ku në asnjë moment pavarësisht se opozita e ka kërkuar incidentin më të vogël për të agravuar dhunën, nuk e kanë gjetur nga ana e policisë së shtetit. Dhe në rastet e tilla, sigurisht kur policia ka informacionet e duhura, ka masa parandaluese që qytetarët lejohen të protestojnë të qetë, por pa nxitur më tutje le të themi pjesën e dhunës. Ajo çfarë dua të them unë është që nuk e kuptoj se si disa politikanë dhe ku e gjenë moralin disa politikanë të dalin dhe të flasin në emrin e popullit, kur në fakt gjëja vetme që bën është të shohin interesin e tyre personal. Dhe me besoni që shumica atyre që kanë ndërzuar mandatin janë direkt të nxitur nga interesi i tyre personal. Dhe pjesa tjetër që ngelet absolutisht që nuk kanë qenë dakord për dorëzimin e mandatit, kështu që si rezultat i tillë unë nuk shoh këtu një opozit apo politikan që mendojnë për veçse për interesat e tyre, që mendojnë për veçse për pushtetin e tyre, që mendojnë për veçse si të kthehen në qeveri dhe të kenë atë pushtet që dikur e kanë pasur. Mos harrojmë diçka. Çfarë marr mend populli për pjesën e sistemit të opozitës, çfarë marr mend populli gjatë vitit, nga viti 91 dhe deri tani, se si ka qeverisur Partia Demokratike. Marr mend luftën civile, si ka qeverisur Partia Socialiste. Të them çfarë mbaj mend. Jo, populli mund të mbajë mend se si ka qeverisur Partia Socialiste. Ta them çfarë mbaj mend edhe pa qenë pjesë e politikës, qoftë politikës lokale, qoftë të politikës qendrore. Mbaj mend 97-ën, mbaj mend sistemin e piramidave, mbaj mend 4 veta që në ditë me djedh u vran në një protest të ngjashme me çfarë po shohim ne sot, ku nuk është lënduar as edhe njëri. Çfarë mbaj mend unë më shumë dhe jo vetëm unë, po gjithë pronarët e vjetër në Republikën e Shqipërisë mbaj mend atë që asnjëherë dhe për asnjë moment gjatë vitit 90-91 kur qeverisi Partia Demokratike dhe zoti Berisha nuk mori asnjëherë vendimin për t'i kthyer pronat pronarëve. Dhe këto pronarë sot e kësaj dite, pas 30 vitesh demokraci, dirgjen lart e poshtë gjyqe, gjykatash, agjensish, trajtimit pronave dhe hipotekave. Këto mbaj mend unë nga Partia Demokratike. Element bazë të demokracisë, të cilat do ishin shumë të mira dhe shumë të lehtësisht të bëshme gjatë vitit 90 dhe 91, në momentin e ndrimit të regjimeve, dhe shumë e vështirë dhe pothuajse e pamundur të realizohen sot. Po flasim sot për një reformë në drejtësi, ku ju e keni parë se kush nuk donte reformën në drejtësi.
A kemi neve gabime dhe mea culpa, po sigurisht, mos jemi edhe ne njerëz, bëjmë edhe neve gabime. Rëndësishme është që të reflektojmë gabime, të dëgjojmë masën, të dëgjojmë të gjithë ato protestues dhe të përmirësohemi me qëllim që neve të japim maksimumin shqiptarëve dhe Shqipërisë. Folet pak më parë për turin bashkia që duam. Është bashkia Shkodrës, bashkia që do të Sëninda Mesi dhe do t'ju kërkoja të na jepni një përgjigje sa më pak diplomatike që t'jetë mundur, sepse në daljet tuaja e kemi parë që mundohen t'i shmangeni kësaj pyetje. Zgjedhjet lokale po afrojnë, përfitet shumë se ju do të jeni kandidatura e socialistëve për të marrë një bastion i cili ende nuk është thyer për 28 vite demokraci në qytetin, kryeqendrën e Veriut. Një gjë jam e sigurt që Shkodra sot nuk është Shkodra që duam. Jo që nuk e do Sëninda Mesi, por shumë qytetarë të Shkodrës. Shkodra që unë dua është Shkodra e zhvillimit ekonomik, është Shkodra e potencialeve të pafund të turizmit, është Shkodra e cila është Shkodra e universitetit, është Shkodra jo thjesht e kulturës dhe artit, çfarë neve dhe unë personalisht krenohem me historinë, por duhet krenohemi me realitetin. Dhe sigurisht në Shkodrën që duam dhe në këto zgjedhje lokale, zbashku me ekipin ton më të mirë të Partisë Socialiste, zbashku me miqt më të mirë, antar apo jo të Partisë Socialiste, simpatizan apo jo të Partisë Socialiste, do punojmë zbashku me qëllim të ndërtimit të një platforme. Keni ambicie personale zonja Mesi për të marrë bashkinë në Shkodrës? Pavarësisht asaj që mund të vendosë Partia Socialiste? Atëherë, është një proces i cili duhet ndiqet dhe duhet të respektohet. Jam dakord, personalisht ju. Nga një ranë, nga ana tjetër, objektiv personal, unë nuk e kam pasur asnjëherë, por nga ana tjetër ne duhet vlerësojmë si politikani që jam, si përfaqësues e atij qyteti që jam, që çdo kërkesë, si vendimare Partisë Socialiste, po çdo kërkesë edhe të qytetarëve të Shkodrës, unë do i konsideroja nder dhe privilegj që qytetarët e mi të më konsideronin mua si një kandidaturë e mundshme për t'i përfaqësuar ato si kryeqytetari numër 1. Dhe besoj që gjithë shkodranët, pavarësisht nëse janë të majt apo të djathtë, ja kanë borxh Shkodrës një gjë të tillë. Ja kanë borxh Shkodrës zhvillimin dhe ja kanë borxh Shkodrës jo thjesht lartësimin e atij qytetit, por ja kanë borxh Shkodrës për të punuar me qëllim që Shkodrat mos jetë ajo Shkodra e bukur në kartolina, ashtu si kurse e ka fal natyra, dhe të krenohemi me historinë, po të ndërtojmë platforma zhvillimore dhe sardmës. Kjo është sfida që do kisha unë nesër me gjithë me ekipin e Partisë Socialiste, me ekipin e dashamirësve dhe miqve të Shkodrës, për të ndërtuar një Shkodër e cila nuk është kjo, sot nuk është kjo Shkodra që duam. Na zbuluat planin elektoral në një farë mënyre. Kjo është vetëm titulli. Djegia, faleminderit. Faleminderit zonja Mesi që ishit me në studio. Gjithë mirë.